për sa e përket kësaj riarmatosjes, është që ata janë një shoqëri e dehur. Serbët kanë qenë deje patologjike për ekspansionin e tyre në funksion të territorit. Dhe sidomos në funksion të armiqësisë me shqiptarët. Deje patologjike. Ata në përshkollat tyre kanë vetëm gënjeshtra. Ata thonë që ne jemi pasardhës të idhirëve. Kuptoni ku janë. Nuk kanë histori. Vetëm elita e një historinë. Popullisht, shkollat, gjimnazet janë gënjeshtra totale dhe nuk është ka filluar tani, po kanë 150 vjetë që jetë sëmë. Po për vizitën e Vučićit në Rusi, zotrin Gjela, si e keni parë këtë vizit? A mendoni se ndoshta mendimin e Rusi, Serbia po munduhet të bëjë një bot të madhe serbe? Mesur me Rusin e ka fituar gjithmonë. Pati një farë të rëqje në momentin e bashkimit sovjetik, nuk ishte aq e fortë, por po ta shikosh në një kontekst historik, të gjithja e përdo Rusia. Rusia, po bashkë në aleancë me Francën, ka marë pjesën më të madhe. Pastaj, përsaj përket pamarësisë Kosovës dhe luftës të vitit 1999, natyrisht që pati një aspekt tjetër historia, sërbët u lanë në jashtë interesit të përëndimit lartë, i kanë stigmatizuar për të gjithë karakteret tyre genocidial, dhe në këto momente janë në dekadencë. Ky Vučići është një njëri pa vlerë, dhe mua nuk ditë bënë, por ka një histori shumë të keqe në funksion të gjithë jetës tia si nacionalist. E qartë. Është një Miloševićian pa perspektivë. Ky ende e di Miloševićin gjeni, në një kohë që Miloševići i dha shërbimin më të madh botës shqiptare. Vetëm një aventurier si Miloševići në dha mundësin që të gjenin vetën tonë pakten për Kosovë. Por duhet të pranojmë dhe duhet jemi të qartë që procesi shqiptar në Balkanin Perëndimor për riformimin e botës reale shqiptare në njohjen e saj është në vijim, është në vazhdim, nuk ka qëndruar dhe do vijoj. Sepse unë shopë ngjarjet në Makedoni. Kjo i tërëmë këta, sërëmët. Me gjitha dhe duhet presim, duhet të flasim shumë me shumë hamëndje, por faktet janë këto. Mos harroni dhe një gjë, që edhe Shqipëria, edhe Kosova, edhe Makedonia, kanë pasur tradhitë brendshme, e cila